funksionin e drejtorit të radio-televizionit në një mënyrë të palishme, duke shkelur të gjitha kriteret ligjore. Zoti Peza është zgjedhur aty duke qenë një ish deputet dhe si pas ligjit duhet kalojnë të paktën dy legislatura pa qenë deputet dhe më pas të mund të zgjidhe në të tilla pozicione. Alfred Peza ka qenë drejtor dhe pronar i një media si ishte Alpe News, dhe si pas ligjit prap një njeri që ishte pronar dhe drejtus i një media nuk mund të bëhe drejtor i radio-televizionit shqiptar. Ka qenë drejtor i një media tjetër vizive dhe i në vjetorin e vitit të shkuar dhe në pas a ju zjodh kryetar. Nuk ka marrë certifikimet nëse ka qenë spion apo jo si që kërkon ligji. Dhe gjitha këto kriteri ligjore janë shkelu nga këshilli drejtus i radio-televizionit shqiptar për të zgjedhur Alfred Pezën drejtor. Mbas zgjedhjes së tij drejtor, akt të cilin unë kam denoncuar dhe akt të cilin është në rrugë gjyqësore duke u ndjekur dhe nga një ish kandidat për drejtor të përgjithshëm, si pale interesuar dhe e cënuar në procesin e zgjedhjes për drejtor të përgjithshëm, mbas kësaj, ajo që unë kisha paralajmëruar ndodhi, që një njeri që zgjidhet në mënyrë të palishme, mendon se është zoti i radio-televizionit shqiptar, mendon se s'ka detyrim që të zbatoj asnjë ligj në radio-televizionin shqiptar dhe mund ta trajtoj radio-televizionin si një çiftlik personal në cilin zgjohet në mëngjes dhe i thotë ti je, ti nuk je, ti ik, ti hajde. Dhe ata që merë janë po aq abuziv sa shkarkimi që ju ka bërë gazetarëve, të cilët duhet të themi të vërtetën, janë gazetarë që kanë kontribuar në radio-televizionin shqiptar me vite. Janë gazetarë që kanë bërë histori në radio-televizionin shqiptar për kontributin, për punën intelektuale që kanë dhënë atje. Në përbot, gazetarët e televizioneve publike quhen në bashkëpronësi me gjithë televizionin, sepse prodhojnë pron intelektuale për publikun. Japin kronikat, japin materialet, japin lajmin dhe kjo i bën ata që të jenë bashkëpronar të atij televizioni. Është një televizion që mbahet me taksat e shqiptarëve, është një televizion që ka një buxhet 23 milionë euro në vit dhe është një televizion që ka detyrimin para kuvendit të Shqipërisë, miraton buxhetit, para nesh komisionit medias që të mund të vi dhe të japi llogarinë. Unë e kam ftuar Pezën në komision dhe si pas ligjit është i detyruar të vi dhe ai do të vi, mund të më hojë një herë, dy herë, mund të më nxjerrë shkaqe, por është i detyruar të vi, se ndryshe shkon për shpërdorim detyre dhe për shkelje të rënda të funksioneve të tij. Unë sot kam marrë me vete edhe kolegen e komisionit të ligjeve, zonjën deputeten, zonjën Helta Oti, edhe për shkak të palishmërive që bëhen, ashtu si do të jetë edhe ekipi i joni këshiltarve ligjor të cilët janë të gatshëm në çdo moment t'ju ofrojnë edhe juve pjesën e ndihmës ligjore. Seanca sot do përqendrohet tek ju, tek fjala juaj, tek ajo që ju do të tregoni edhe publikisht, në mënyrë të tillë që relacioni im për komisionin e mediave për seancën plenare të ketë të përfshirë gjithçka që thoni ju me fakte, me prova, me emra, në mënyrë të tillë që askush mos ketë guximin të thotë që kjo është një histori e sajuar, por kjo është një histori e vërtetë e një abuzimi të madh me paratë e shqiptarëve, me taksat e shqiptarëve dhe duke hedhur poshtë mundin, profesionalizmin e njerëzve që kanë kontribuar në radio-televizionin shqiptar. Sot, drejtorët e radio-televizionit shqiptar që duhet ishin zgjedhur nga këshilli drejtues i radio-televizionit, funksionojnë me komandim. Ajo që thot ligji që duhet të çojnë të paktën dy kandidatura për drejtor dhe nga këto dy kandidatura këshilli të zgjedhë drejtorin, nuk është zbatuar nga drejtori përgjithshëm. I çon vetëm një kandidat, duke ja paracaktuar se këtë do të zgjedhin dhe më pas, mbas i çon një kandidat i komandon. Ndërkohë që ligji nuk lejon të komandojë nga jashtë institucionet. Pra nëse ti do të bësh me komandim, mund të marrësh një punonjës të institucionit ta komandosh në vakancën derisa të plotësohet në mënyrë ligjore. Pra shkelin ligjin në mënyrë të përditshme, pa ju dridhur shërpiku, sepse mendojnë se do të jenë të paprekshëm. Por fakt ne nuk do t'i lejojmë sepse bëhet fjalë për interesin publik dhe unë jam deputete për të mbrojtur interesin publik. Nuk kam asnjë qëllim tjetër politik apo personal të interesave që s'kam asgjë të lidhur me radio-televizionin shqiptar.
është vetëm interesi publik që unë kam për detyrë, sepse kam marrë një votë dhe jam antarë një komisionit medias dhe kam për detyrë të mbroj interesin publik, por dhe të mbroj gazetarët, sepse gazetarët janë edhe ata në mbrojtjet interesit publik. Puna e gazetarit është punë e barabartë me mjekun, me policin, sepse vë veten në rrezik për të përballur për dhënë një lajm, për dhënë një të vërtetë dhe për transmetuar një mesazh për të gjithë opinionin publik. Dhe ndaj jeni dhe pushteti i katërt. Për ta mbyllur fjalën time, sepse dua t'ju lë më shumë hapësirë juve, do desha që gjatë kohës të prezantoheni në mënyrë të tillë që edhe mediat, edhe pjesa e transmetimit live të kësaj seance të ketë mundësi që t'ju njohë, t'jau di dhe pjesën e backgroundit dhe të kuptoj se çfarë po ndodh realisht me radio televizionin shqiptar sot. Shumë faleminderit.